Sallat, pakës oriz me quinoa edhe me fara. Pastaj i shtojmë zarzavate apo perime të grira, qepë, trangull, domate dhe spec. Këtu kam pakës patate të ëmbla, shumë të shëndetshme. Dhe në fund kam fara të shegës, shumë të shëndetshme. Kësaj sallate i shtojmë limon. I shtojmë pakës kryp, jo shumë, sipas dëshirës, normalisht. I shtojmë pakës vaj të ullirit. Edhe i shtojmë pakës piper të zi, edhe nëse doni ju me bë pakës djegës. Është një sallatë që vërtet ja vlen, edhe mos hezitoni ta provoni. Dhe kjo tani është sallata. Mos hezitoni, provoni, është me plot vlera të mira ushqyese. Shumë pakës oriz të kaft, jo oriz të bardhë, edhe quinoa, mjaft shëndetshme. Dhe perime gjithashtu farat e shegës janë ekstrem të shëndetshme, me vaj të ullirit, me pak piper të zi. Ju bëft mirë.